Ishe marrë një burrë me fëmijë? Ishe martuar me një burrë me fëmijë ti për shembull apo jo? Jo. Kaq. Pse jo? Prit se tashi ta rregulloj unë, meqë the jo. Meqë deshe temë. Hajde se ta tregoj unë tashi ty. E supozojmë ti dashurohesh me një burrë, po ai e ka një fëmijë, se është ndarë për një arsye një tjetër. Tashi ti ça do bësh? Ai ka fëmijë. Ça do Është i bësh? ndamë. Ha? Është i ndarë. Pa tjetër i ndarë, se nuk është se do të marri të dy të ty në shtëpi, është i ndarë. Ça do bësh ti? Shtatën mos më ka. Ha? Është shtatën. Do ta merrje ti një burrë të martuar, një burrë të ndarë me fëmijë? Se di. Ha? Se di. Po Qysh jo. se di? Po fol tash këtu, se meqë deshe temë. A do këta kishe marrë? Sepse ju femrat, për shembull, ju femrat thoni që e keni shumë të kollajshme të thoni që ça ka një femër e ndarë, një mami single me një fëmijë, ça ka pse mos martohet dhe ajo, nuk e ka jetën e kufizuar. Jo, po, po, po. Patjetër që i Edhe që jam dakord me këtë pjesë. Por tani juve, ti ose ju femrat, a do ta kishit pranuar një burrë që ka një fëmijë, është i ndarë për një arsye Kur tjetër? pranohet një femër, pse mos pranohet? Ha, jo, jo, jo. Nuk është kjo fare. Jo pse pranoj kështu, pranoj këtë. Jo, po. Ti më the Po që jo. nuk ka mangësi. Ha? Po më kupton? Si më? Jo, them nuk ka ndonjë mangësi. Po. Ka ndonjë mangësi. Ka dikush si ecë muhabeti, o nda burr. Kërkujt kurrgjë. E, po ti e kishe marrë? Po, nëse Ti beqare. Po. Nëse ça ka faj ai se si ka ecë muhabeti edhe o nda. Tashi po, më pëlqen. Jo, çfarë përgjigje të prerë? Jo, po s'të mora vesh se ça më pyete direkt. Ta bëra Unë pyetje. sikur se i martum me grua e dytën. Jo, një burr. Ah, se o nda, për Që shembull është se ndarë, ke i martuar më që është ndarë, ka një fëmijë. E, ça ka lidhje? Edhe ai do grua prapë, se s'rrishket i pa grua. Normal. Ishe martu? Po. Me qenë perfekt për mu, nëse është tipi im, nëse më pëlqen, nëse e dua. Nëse ka kaluar të Po. gjitha këto Po, gjërat, po them unë, normale, se nuk është dërr në thes. po. Vrasje krim nuk ka bo, ka qenë i martu mu, dhe. Si ju ka hec? Nuk kam fare me motër, muhabet, vetëm po shikoj një në dy këto avionat që po kalojnë. Shëndrini i bën diellit të shëndrisin. E mendoj vetën atje lart ku ti keni Italicë. Edhe unë e mendoj. Inshallah i ka vajt mendje Gertës kur erdhi këtu ja, që bëm atë ceremoninë martesore këtu. Hmm? Inshallah i ka shkuar mendje ka pru riçevute me vete, t'ja ketë lanë agajt. Riçevutën atë të dokumentave që A, dokumentave, më lejon me po. u kthy në Itali. Rri rahat se e më mirë se ti i mban mend, ju ka kujtu. Inshallah është kujtu. Inshallah i me ti në pasaportën, Prandaj ishte te mos ma arena harron ai. Prandaj ishte te arena Andueli. Hmm. Ah. Andrea, kujdes mikrofonin. Jo, A po, erdhe mi shpirti? Po jo, me zama jo, ky dreqi, Andueli. Më ka dalë me atë peshqinin si Ramet Past, Jovan Bregu. Më ka vdekur ai? Se thash Ramet Pastën. Nuk Si shoferi i autobusave. Ramet Past. Si shef si budalla. Jovan Bregu ishte ashtu me peshqirin atë. Ka ikur, ka ikur, nuk ka. Ka ik me, ka ik, kjena i krejt, jo ky. Ka ikur. Numër 42. Sjell numër 42. Kan. Kan. Atletë 42-shi? Unë 43-shi kam edhe Këtë që muzhem ka shu 44 tash, jam rrit. Ti do 45-a. Ha? Do 45. Jo mor 45. 43 gjysë. Ha? Këto se i ke. Këto janë 45. E bësh. Po këto, po mirë, po nuk ka, nuk është është tjetër Po më. vlla, të duan 45 aty. Po e kanë Çka Gjë çka kam bërë? Çka kam bërë? Çka kam bërë aty? Çu mama, çu shihe pak. Çka ke po? Çu pak mi. Përtoj tash. Çka ka bo? Të të them se sa po Ha? Për këtë një kove, ko të ko. Qa kish bërë? Ku? Të drasat? Qa ka bërë? Me sharë? Qa mund bëhe në dueli? S'nis dita pa ty Se jam në në Ua e çojmë duket. S'nis dita pa ty? Ja. Po. Po si më duke. Ja. A, o, nis, nis. Thash Allah, Allah. Se lishën e ekskluzivitetën. Po, se di fare si është në. Andrea, kujdes mikrofonin. E bëra kastile të të provokoja për disatën herë. Andrea, kujdes mikrofonin. Senza più timore te lo voglio urlare questo grande amore, amore, solo amore è quello che sento. Dimmi perché quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando vedo Vedo a te. Kush është ky? Il voglio. Janë tre. Dimmi che mai, che non mi lascerai mai. Dimmi chi sei, respiro nei giorni miei d'amore. Ora lo sai, tu sei mio unico grande amore. Jo pse e ule, pse e ule pash zotin? Se uli mor. Po pse? Passeranno primavera, giorni freddi tutti voglio ricordare, maledette nostri che se non dormire, a sen fare l'amore, amore, solo mio amore. Per me. Penso solo a te. Dimmi perché quando amo, amo solo te. E, e kam dit. Quando vivo, vivo solo in te. Grande Jepi, jepi, jepi këndo. Dimmi che mai. Na, a, tik, një, bak. Çfarë? Armend Rexhepagiqi si me kompenzu. Stili aty. Ai ka kështu notat. Përshëndetje. Na u bashku dhe i smuri pes. U nisëm, Se kam dalë nga elektroshoku. u nisëm, u nisëm. Kujton se është australian. Amore, ciao! Come stai? Bene, shyqyr zotit. Mario, Luciana, vieni a mamma, che c'è per mangiare groscia shpirti mamit. Groscia. C'è un po' di groscia qui e un po' di groscia là. A është fiksi lavatriçe me rrobat e mia. Hmm? Ça? Është fiks një lavatriçe me rrobat e mia, më thëmë. Është fik. Është fiks një lavatriçe. Po ec lisho, po pse e lën kur në shtëpi të shkosh, në shtëpi t'i lash. Po jo, ideja është t'i marr t'i fus, mos t'i përdit lame pa lame bashkë, ja kupton. E, ca e drejq. Po çka ke më, i laj vetë, më. A do e do Po, dalësh nga e, nxjerri spitali t'i ti? laj, Po. Në shtëpi t'i A- lash. Kur tha doktori me dal nga spitali? Nesër. Besoj nesër, mas, mas du majtë e kam. se Do dalësh? Do të më na pa kush. Do të më dalë natën. A do arratisemi apo? Ne shko bjemi ma shpejt, bjerë edhe ti edhe ma. I marova të mirë. Mos e atë se është për qenin, budalla, nuk ka. E mori atë për, e mori atë për, për manjon të plakoj, qa po bëni tash me atë? E, sa ishte mërdaku? Ajde, shko bjeri. Kujdes mikrofonin. Hej, konga, volare dhe në njonin, tu më tu. Me u vola. Jo, jo, po tu na kalu në njërin të ftyturu kështu. Këtej, ajo do ishte më e çuditshme. Ja, hi guys. Ne ashtu ne Lilliput ne. Ne një nga ato St. Patrick. Volare mi dreq. Kujdes mikrofonin. Andrea. Jo, jo, e randë. U, Andrea. u, E ti, e ti, pse u. jo, e randë. Po i më që ti, ti e bulla. Jo, më vlla, ky që nga troje. E budalla, pse i silli në spital budallit? Lëshojini budallit për jashtë. Nuk jena mirë, oj motër. Më falni, qa datë më vini laqet mu? Po bëjmë shaka, po bëjmë shaka, plevica. 1, 2, 3, marrje, si më dëgjon? Të dëgjoj. O, zot. Sa përsi, ku erësu, po u erësu, nesër të vijë. Truq e kom lukthin, hej. Këto janë kështu se sa kanë dalë nga spitali, pra ne po knojnë me kaq qef. E ngjova muzikën? Nuk është kështu, po është doktori tu i gjëmu nga mbrapa. Qa ke pasta? Di është sigur je smur? Jo. Vetëm jam duke u menu, vetëm ja kena fut kot që jena çu shumë. E poshtër je. Na e ke vënë re? Da bën dhe nesër po të njëjtin gabim të? Jo, them për ty. Ku dim gjone, Nëse më po lare, presim me ne dalë. jemi Po, fantazma. për zotin. Si di. Of, Mama, që këtë ditë s'da sa më vuni njoni lule ke vorri tash. E pash nga poshtë. kështu. Po, në cigare atë la. Jo, e Me mori shte ujë. prap. E mori prap. E kishte ngatru vorrin. Kishte nga tru vorrin tut. E njifja apo jo? Apo të kanë njoft ty? Por e mu më njohin se kam qenë ke ferma. Duhet pak ma gjallë, Po, pak ma do gjallë. më shtin qaj. O, agaj, pak ma gjallë, agaj. Na, na. Gjinap, s'dolëm Jo, një pak. xhiro bregut lumit, gjithë ky Danub këtu. Ja se po pastrohet lumi. Danubi? Jo me kne, nga ky krau kne, nga krau Vjenës. Nga Vjena. Vjes, vje. Kush është ky Andueli? Ky është Andueli para se të smurte. Këtu e kapi kolë, po? Këtu. Këtu e dha të kjo komë. O zot, o zot, o zot. Që emocionesh. Çfarë përzimi lukthit? Nuk e di që po ndodh. Me për zotin se keq. Më është shtrënguar sist këtu ja. Ti jap çaj mirë të me Na, ai tjetër, ai smuri tjetër. Ai Nga është, moj. Big Mama, kujdes mikrofonin. Pra Qa ke moj mote? Duelin. Pra duelin ai Ai po smuri tjetër. vërtet. Ai i bëllet. Ka po i klake? Shkoj pak në tualet. Maru punë, maru punë, maru punë. Po, po, po për zotin, po për kokën time. Komplet.